Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! E pas kemi ditur gabim, këto janë efektet e mira që do të keni nëse hani lëkurën e pulës. Lëkura e pulës është një ndërpjesët më të shishme për atatë të cilët preferojnë të kripurat por nëse deri dje nuk e keni konsumuar prej kalorive të tepërta. për ta. Tani është momenti të merë një frym dhe ta konsumoni lehtësisht. Êshtë të vërtet që një gjoks pulle pa lëkur ka pak kalori, por pas hulumtimeve që ka bërë shkolla për shëndetin publik në Harvard, do e kuptoni që nuk ka asgjë të gabuar në konsumimin e lëkurës së pullës. Pasin në të gjenden i ndyra të pangopura. Këto të fundit janë të dobishme për organismin tonë dhe mund të ndikojnë në ullin e nivellit të presionit të gjakut dhe ullin e kolesterolit të keqë. Në lëkurën e pullës gjendet acid oleik, i njëjt me atë të vaj të ullirit. Acidi oleik ka efekte pozitive për së mundjet kardiovaskulare, inflamatore dhe autoimune. Studimi thot se këtimi të kënjë djetë mezetare me indyrna të mira, bën që diabetikët e diabetit të tipit 2 ta reduktojnë përdorimin e insulinës, por lëkura e pulës ndihmonë gjithashtu që pulat të mosajt shumë gjatë pjekjes. La gështia e lëkurës bën që të kurseni kaloritë të tjera nga marinatat me vaj dhe krip. Mos haroni se lëkura e pulës nuk është aqe keqe sa keni menduar, por është e lartë në kalori, prandaj konsumojni, por jo gjithmonë. Nëse diri më sot e keni pastruar mishin e pulës nga lëkura, parës të tahani, Vetëm se ju keni menduar që kjo e fundit është e dëmshme për shëndetin, ta një do e konsumoni, ju vetëm pa e menduar dy herë, por do t'ju vi i për të gjitha herët që i keni thënë jo duke e lënë anë pjatës. është besuar se lëkura e pullës mund të rris nivelin e kolesterolit dhe presionin e gjakut duke rritur rezikun e sëmundjeve të zemrës por studimet e kohëve të fundit kanë të reguar se këto përfundime nuk janë të vërteta dhe nuk është e nevojshme për të hequr lëkurën e pulës parës të tagatuani apo hanja të. Ekspertët e shëndecis nga Universiteti i Harvardit konfirmuan se ngrënja e lëkurës të pulës, veçanërishë në moderim, nuk do të shkaktoj probleme shëndecore. Plus, lëkura e pullës, që shumë njërës e kanë shmangur për dekadash, ka disa përfitime, duke përfshirë, shëndetin e zemrës. Lëkura e pullës përmban indyr të pangopur, një loj indyre që është e mirë për shëndetin. Indyra e pa saturuar mund të ndihmoj në zvogëlimin e presionit të gjaku dhe niveleve të këqia të kolesterolit, duke reguluar hormonet. Gjithashtu, kalorit nuk janë aqë të larta dhe për më tepër të shiojnë më shumë. Nuk keni pse të shetësojni për vajnë. Gatimi i pulës në një temperatur të lartë mund të bëj ushqimin me shumë indyrë, por kur vjen puna tek pula, lëkura e kësaj të fondit, thith këtë duke është ndëruar në kërce dhe mish i brëndat të mbetet i but. Për mëte, vlen të thuet se lëkura e pullës ka dhe sasit të konsideruesh me të omega 6 dhe nëse hajt në sasit të më dha, mund të qoj në probleme shëndecore. Kjo është arsyeja pëse moderimi është gjithmonë qelsi. Përveç kësaj, lëkura e dikur duhet të shmangët gjithashtu. Duke ngrënë mish pulle gjithdo ditë, Këto janë përfitime që do të keni. Mish i pullës është një produkt që nuk mungon kur në tryezat shqiptare. A i është jo vetëm burimi pasër vitaminash, mineralesh, fibra dhe proteina, por është edhe i shishëm. Një kombinim fitues për ata të cilët kujdesen për peshen. Falë këtyre vlerave, është e për e letë që një riu të nëzitet drejt konsumit të përdiqëm të këti mishi, gjë që shoqërojt me disa përfitime, por edhe probleme serioze. Mund të humbis një pesh, mishi pullës përmban protein e cila kërkon më shumë ko për të tretur. Kësisoj, një vakti i përdiqëm me mish pullë do t'ju të ngopur, më pak të fryr dhe më të shëndechëm sa më gjatë të qëndroni të ngopur, aq më të lejtë do të keni. Ti qëndroni largë ushqimeve të përdiqme dhe kësti soj të humbis një pesh. Mund të shtoni në pesh, ti kontradiktore apo jo. E gjithë kleq ka qëndron të këproteina, sepse konsumi për ditë që misaj e bën trupin të kryoj dhe pozita proteine dhe indyrnash dhe rridhi mirësht Kilogramët shtohen me të pri. Studimet tregojnë se njërzit të cilët konsumojnë mbi 20% protein në dit, janë 10% më të predispozuar që të shtojnë në peshë, se njërzit të cilët konsumojnë më pak protein në dit. Mos haroni që edhe proteina ka kalori, Proteina është një nga shtyllat më kryesore të mbajtis në form të muskujve. Mishi pulus përmban leucin, një aminoacid që luan një rol të rëndëstishëm në sintetizimin e proteinës. Sasia ideale ditore e proteinës për njërzit të cilët duan që të forcojnë muskujt është qdo 1.6 gram proteinë për gjdo kilogram të masës trupore, më shumë i ndyrna dhe krip, duhet ta dini që sasia e i ndyrnave të kshpendët që i nënshtrohen modifikimit genetik për të nëci të prodhimi në mas është djetë fishuar që nga shekulli i shkuar. Në një sasi prej, 150 gram mish pule të paketuar do të mërni 17 gram i ndyrna të plota 5 gram prej të cilave janë të ngopura. Nga nga tjetër, nëse ju konsumoni regullisht mish pule të gatuar në restorante apo në pikat e ushqimeve të shpejt, atëherë përveç indyrnave të shtuara ju do të merni edhe më shumë krip se që duhet. Këtu do të shikoni se qëfar i bën kripa e tepërt, organismit dhe trurit. Mund të sëmuren nga zemra. Ky është një rast specifik, sepse i referohet mishit të pulës të përpunuar, që si në rastin e mishit të të kuq bëhet problematik për shëndetin dhe sidomos për zemrën, pra nëse ju konsumoni suflache me mishpullet të përpunuar, do të përbaleni me një rezik të shtuar 3-7% të blokimeve të enëve të gjakut, i apo dhe atakut në zemër. Mund të keni probleme me jashtë Konsumimi të pruar i proteinës dhe prisha një regjimi të balancuar me fruta, perime, drithra dhe indyrna të pashëndechme pashë mund të rrisë gjastat e problemeve me jashqytjen, veçanërisht konstipacionin. Nëse dëshironi të shmangni një gjët të til, atëherë ne ju këshilojmë që mishin e pullës ta shëqëroni me salata, karota, oris, kaf dhe garniturat të tjera, të cilat janë të pasura me fibra, e cila pastronë në zorët dhe lehtëson gjithashtu jashqitjen. Mirë po duhet të jeni të kujtetshëm me të primin e konsumimit. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!